Qëllimi është që gjuha serbe të bëhet gjuhë zyrtare, krahas të saj malezijese, se në Malezi momentalisht është gjuhë zyrtare gjuha malezijese, dërsa në përdorim zyrtar, gjuhë në përdorim zyrtar, janë gjuha serbe, gjuha kroate, bosnjake dhe shqipe. Këta dëshirojnë që të avancojnë gjuhën serbe në gjuhë shtetërore, pra zyrtare. Gjithashtu të dyshtetsin të aprenojnë se dyshtetsia në Maltesia të problematike para se gjithasht për të gjitha tas që janë Malazias, në pojza, por që janë në Serbi dhe që do të ndikojnë në qumë në parasitjen e nëryshet e Maltesia dhe prinderin e tyre. Pra, nuk besoj se mund të vitet dhe të një shumit se tjilë që do të përkomë të ndryshimet pushtetuese, por politikës të fund punit edhe këto gjestet e fundit që i ndërë kjo qeveri dhe kjo shumit e prun edhe kundërshtimet të shtetet shqinje, para se gjitha shtetet Kroatia, të që është duke u lujtur në një gjoj një aftë rëzikë në përshtesim të në pjeset dhe Po, për profesor, a mund të kalojnë të ndryshime apo jo, si pas jush? Jo, unë nuk i pres absolutisht, pasi që nuk është ajo shumicë se kemi shqiptarë të ty, i kemi bosnjakë të ty, i kemi kroatë të ty, i kemi edhe një pjesë të këtyre në partimi për Malezia, se që nuk do të votojnë për të gjithë të tilë, shtu që nuk di atë do të kalon të në fund punit edhe një shumit të tjesh, 15% e jo 75% atë sa me dojnë. Po ka pasur reagime, pas të propozimeve, profesor, nuk e di, tensione, jo tensione, por flas, nuk e di, reagime në parlament, mes etnive, qëfar mund të temi, si ka qenë situata? Në Maltëzi, tensionet politike dhe por pa aso tensione që mund të ishuajnë në tarje në rrugë dhe të këmëran, janë dhe të të jenë shumë të shpeshta në kohën që vjenë, dhe që nërështë para zjedhjë, dhe këtë tensione aktivizohen, që kemi zjedhjet lokale në Podgoricë, kemi zjedhjet lokale në disa kërkete të cilat, pavarësisht asaj shumicën që e kishim të partive prosërbe, ose shatruan shumicën e këtu që gjishtë në Podgoricë, ose nuk kishim më mërshetjen e disa subjekteve që përdanë në shumicën, kështu që si vjetë do të kemi një sërë, si vjetë të kale të cilat, do të trekojnë një lëpizje të mëte ishme për marin e zi. Dhe do të jemi një parë vetër në kusi për zhjelje parlamentare dhe për drejtimin që të dhe marin e zi dhe dhe. Profesor, gjithmonë duke ndalur të situata politike, pa dëshim partit shqiptare, janë shprehur hapur kundër këtyre, po sa shpesha atyre në këtë qeveri për të kundërshtuar gjithë të ndryshimet e propozuara? Kjo qeveri në fakt nuk ka qëndrime parimore, gjë që u pa që zgjeroj strukturën dhe ka një shtetë prej disa 20 milion panore dhe ka të jemi 620 milion pricisht. Pozita e partive shqiptare është interesante. Pështetjen që u a kanë dhëmë, që ja kanë dhëmë kësaj këmice dhe që kanë marë përgjithet në kërësi që ishtë në qeveri, janë shumë interesante. Kemi zërën sekretari në qeveris të Kjeloshaj, janë të kështë dhe ministri i ekonomisë, kemi ministri në Marash Dukej, kemi ministri në Patrë Gjeka, të më thëndë, kjo shqiptarët
shqiptarët, pastaj kemi në zërëns kryetarit në parlamentin në konsamaj. Në që nësia praktike shqiptarëve është njërë për gjojë vetme se në rast të tjil me sigurin partica për të bashkë të unë dhe të do të arrujë do të arrujë në sovranitetin e Malit të Zi dhe Malit të Zi në rrugën e Kupjane, se partive për sërbe dhe për ruse u intereson për asës qitë tash që mali zitë të mos ma rrugën e Kupjane, për të betet si pjesë e të ashtësui të rëzpotës sërbe me ndikim të drejt për drejt ose për kërësërbisë të Rusis. Profesor Berishaj, gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ju. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, dhe shpresoj që kjo situatë kaloi pa tensione dhe pa përplasje. Apo jo? Besoj se është krijuar një nivel i demokracisë që nuk do të ketë përplasje asë të fuqishme sa që mos të mund të menaxhohen në mënyrë të qetë. Profesor Nikol Berisha, faleminderit njëherë, ju uroj punë të mbarë, faleminderit shumë. Faleminderit juve.